Muri dhe bedenat e Kalastro Zafa u pushtuan nga muzika rock edhe në natën e dytë të Tuba Fest, një organizimi veçantë lindur nga iniciativa e disa të rinjve shkodranë dhe jo vetëm për të promovuar sitin e trashëgimisë kulturore përmes artit, me pjesëmarrjen e disa prej artistëve më në zë nga vendi dhe e përtej. Armando dhe Ersi janë dy djemt bashkëorganizator të Tuba Fest. Ka lindur shumë natyrshëm, me thënë drejtën, gjithë si grup, ne kemi një pëlqim për Kalanin e Shkodrës, edhe mendojmë që është një nga vlerat më të mira si porta hyrës së veriut. Ne kemi parë gjithmonë në këtë mënyrë. Ne flasim shumë për turizmin që rritet në Shqipëri dhe shpesh na bie që ne të flasim me turistë tuaj dhe i themi aty në jugu, jugu, jugu. Të gjithë ata thonë, "Po jugu, po ne kemi parë ca male, ca gjëra në veri që janë shumë interesante." Në fakt porta hyrës është Shkodra, porta hyrës është Kalaja. Edhe kjo Kala meriton të ketë shumë evente. Ka evente të mira që ndodhin në Kala, por meriton të ketë një numër shumë më të lartë evente. Kështu që ne kemi dashur të shtojmë një puzzle të mirë te kjo harta e madhe eventeve që kjo Kala duhet të ketë. Thjesht duke parë impaktin që pati nata e parë, duke parë impaktin nga mbështetja që ne morëm nga gjithë e biznesat lokale që na suportuan domethënë për realizimin e këtij festivali, ne domethënë kena marrë që tani vendimin që ta bëjmë edhe Tuba Fest 2, Tuba Fest 3, Tuba Fest 4 etj etj. Pasi realisht domethënë është një nga projektet tona më ambicioze dhe më të bukura që kena bërë deri tash. Dy netët e Tuba Fest, vetë spektaklit muzikor në Kala, rritën ndjeshëm edhe numrin e rezervimeve në strukturat akomoduese të qytetit, shprehen bashkëorganizatorët. Në dy ditë kemi arritur të sjellim mbi 1000 veta që janë akomoduar në Shkodër, kanë ndërtuar në Shkodër, kanë përvizituar Shkodrën. Kemi folur me çdo agjenci të mundshme që të ofrojë paketa të plota në Shkodër për këtë fundjavë, dhe të bëj atë që festivali vetë bën. Rrit dhe rivitalizon zonën. Edhe një pjesë është pak a shumë jashtë sezonit, më shtatorë është jashtë sezonit. Nata 2 solli të njëjtën frymë dhe energji si nata parë, që në ritmet e muzikës dhe artistëve të ftuar, ekzaltuan publikun e pranishëm në objektin historik të qytetit.